Shëndetje zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt. Nga studio Infomagazinës tonë Klan Kosova, unë jam Kushtrim Sadiku, do jem me ju gjatë minuta në vazhdim. Shkojmë me zhvillimet kryesore që shënuan ditën, të paralajmërojmë edhe debatin e sotëm studio. 47 vjetori i themelimit të Universitetit Prishtinës shënohet me protesta dhe përplasje të studentëve të SKV-s me policinë e Kosovës në këtë ditë, po ashtu u tha se ISIS ka kërcënuar me një letër Universitetin. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë uruar Kosovë për 9 vjetorin e pavarësisë në emër të presidentit Trump dhe popullit amerikan. Urimin e ka bërë sekretari i shtetit Rex Tillerson, duke rikonfirmuar mbështetjen për Kosovën. 59 policë u arrestuan gjatë vitit 2016, kështu thekson raporti i Inspektoratit Policisë të Kosovës, i cili ka publikuar raportin për vitin e kaluar. Drejtuesit e inspektoratit megjithatë thanë se policia e ka ruajtur imazhin e mirë. Sot do të debatojmë lidhur me zhvillimet në Universitetin e Prishtinës, ku bashkë do jem me përfaqësues të organizatave të ndryshme studentore, do jem bashkë me zotin Arlind Manxhuka nga Lëvizja Studentore Studim Kritik dhe Veprim Ekzon Daku nga Unioni i Studentëve Pro-Evropian dhe Arben Mehmeti nga Parlamenti Studentor. Dhe mu për Universitetin e Prishtinës do diskutojmë dhe do mësojmë detajet më të hollësishme nga kronika e parë përgatitur nga gazetarja Dafina Jegeni. Në fakt, në 47 vjetorin e themelimit pati shumë organizime, por ranë sy protesta e studentëve të SKV-s, në fakt ku ka pasur përplasje para rektoratit të Universitetit të Prishtinës. Nga ana tjetër, në këtë ditë është raportuar për një kërcënim nga organizata terroriste ISIS në adresë të Universitetit të Prishtinës, me të cilën po merret policia e Kosovës. Gjitha detajet rreth zhvillimeve në Universitetin e Prishtinës i mësojmë nga kjo kronikë. Në oborin e rektoratit të UP-s, të mërkurën u rikthyen protestat e lëvizjes Studim Kritik e Veprim. Protestues nuk pati shumë, megjithatë forca u përdor mes të rinjve të lëvizjes, policisë dhe rrojeve të sigurimit të rektoratit. Për t'i ndalë studentët që kishin mësy sallës së Senatit, ku po mbahej ceremonia e shënimit të përvjetorit të 47 të themelimit të UP-s Hasan Prishtina, policia përdori edhe sprejin. Në kësi rrethana pati edhe arrestime. Pati edhe të lënduar që patë nevojë për ndihmë mjekësore. Brenda ndërtesës së rektoratit po mbahej manifestimi për ditën e universitetit. Megjithatë, nga këtu nisën veprimet e studentëve që akuzuan rektorin dhe menaxhmentin e UP-s si njerëz të grupit të ashtu quajtur Pronto. Pasi studentët u nxorën jashtë, rektori vazhdoi fjalimin që të rinjt i ndërpren. Ky përvjetor është moment kur vlerësohet rëndësia, meritat, kontributet dhe vlerat e Universitetit e Prishtinës në shoqërinë kosovare dhe me gjerë. Për rëndësinë e universitetit foli edhe Ministri i Arsimit Arsim Bajrami. Ai u zdotua se qeveria e Kosovës po mbështet dhe do ta mbështesë gjithmonë këtë institucion. E pas fjalimeve u ndan edhe mirënjohje për profesorët dhe studentët e dalluar. Krejt këto aktivitete ishin paraparë që të mbaheshin në sallën e kuqe të Fakultetit të Filologjisë, por një gjë e këtillë u anulua, pasi në ulse të sallës së kuqe ishte gjetur një letër kërcënuese në emër të grupit terrorist ISIS. Kemi pas kërcënime me shkrim nga persona të pa identifikuar që në emër të ISIS-it kanë paralajmëruar se do sulmojnë me datën 15 shkurt. E letra tashmë gjendet në duart e policisë dhe ata po e hetojnë rastin. Policia me të gjitha njësitë e saj të nevojshme ka dalur në vendin e ngjarjes, ka marrë këtë letër dhe aktualisht me të gjithë mekanizmat e tjerë për zbatimin e ligjit dhe agjencitë për zbulim është duke punuar që në hollësi, pra në detaje të analizojë përmbajtjen e kësaj letre dhe të identifikojë personat të cilët mund të fshihen prapa kësaj letre. Ndryshe, policia ka vënë masa të sigurisë gjithandej Universitetit Hasan Prishtina, në të njëjtën kohë që edhe po punon intensivisht për t'i kapur ata që kërcënuan UP-n. Sot paradite organizata për rritjen e cilësisë në arsim publikoi një raport sipas cilit 49% e drejtuesve të Universitetit të Prishtinës nuk i justifikojnë titujt e tyre akademik, ndërsa 39% e tyre kanë punime dhe në revista që konsiderohen të dyshimta. Po ashtu ka disa raste kur profesorët e asociuar apo të rregullt nuk kanë asnjë punim në revista shkencore ndërkombëtare.
Sipas raportit të profesorët që si përmbushin kriteret për pozita janë rektori UP-s Marian Dema, i cili ka një punim me një revistë dyshimt, Bujar Dugolli nuk ka asnjë punim në revistë shkencore ndërkombëtare, e po ashtu edhe profesor njerësh edhe dekani Fakultetit Ekonomik But Dedaj, sipas raportit të organizatës për rritjen e cilësisë në arsim. Për arsimin dhe universitetin, pas pak në pjesën e debatit, ne vjojmë tutje me informacionet të tjera. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë uruar Kosovën për 9 vjetorin e pavarësisë. Urimin në emër të presidentit Donald Trump dhe popullit amerikan e dërgoi sekretari i shtetit Rex Tillerson në urimin e botuar në faqen e Departamentit Amerikan të Shtetit. Thuhet se SBA vlerësojnë në marrëdhëniet e forta me Kosovën bazuar në aspiratat e përbashkëta për stabilitet, paqe dhe prosperitet për gjithë qytetarët e saj. Po ashtu përshëndetet edhe progresi që populli i Kosovës e ka arritur në zhvillimin e institucioneve demokratike e shumë etnike përgjatë 9 viteve të pavarësisë. Në urim thuhet se në vitin 2016 SBA ishte lumtur që pas e Kosova fitoi medaljen e parë olimpike dhe kombëtarja e Kosovës zhvilloi ndeshjen e parë në FIFA. Ndërkohë bëhet thirrje për sukseset të tjera të vazhdueshme të Kosovës, teksa po forcohet ligji, po luftohet dhuna ekstreme dhe po ndërton marrëdhënie pozitive me fshinjet dhe gjithë botën. Në fund të urimit thuhet se SBA mbetet e përkushtuar për të ndihmuar Kosovën që të ketë sukses dhe të vazhdojë të punojë me liderët dhe popullin e saj në ndjekje të paqes dhe prosperitetit. E 2 ditë para pavarësisë Kosovës, para përvjetorit pavarësisë Kosovës, është Faton Peci nga Ministria e Kulturës, i cili ka shpalosur në emisionin ora e fundit aktivitetet që do shënojnë këtë ditë. Aktivitetet do të fillojnë nga sot me dekorimet në përsheshet e kryeqytetit dhe në gjitha qytetet tjera të Kosovës, ndërsa ora e parë e mësimit në shkolla i dedikohet historikut pavarësisë. Këtë vit nuk do të ketë parakalim të FSK-s dhe Policisë së Kosovës, por mbeten në agjendë mbledhja solemne e kuvendit që do të mbahet nesër në orën 15. Pas kësaj seance, nesër nga ora 18, presidenti Thaçi dhe kryeministri Isa Mustafa do të organizojnë pritje shtetërore, ndërkaq më 17, shkurt nga ora 9 deri në orën 11, gjithë përfaqësuesit e institucioneve do të bëjnë homazh tek varri i presidentit Ibrahim Rugova për të vijuar më tutje edhe me aktivitetet të tjera. E presidenti aktual i Kosovës, Hashim Thaçi, sot ka pritur një delegacion të ashkalive të Kosovës, i kryesuar nga deputeti Danush Ademi. Shefi i shtetit uroi delegacionin për ditën e flamurit të tyre, duke shprehur kështu konsiderat për komunitetin ashkali, i cili siç tha Thaçi ka qenë gjithmonë pjesë e shoqërisë kosovare dhe është solidarizuar me fatin e qytetarëve të Kosovës. Duke folur për historikun e komunitetit ashkali, deputeti Ademi njoftoi presidentin për pozitën aktuale të këtij komuniteti dhe për domethënien e flamurit, i cili sot shënon 14 vjetorin e shpalljes si simbol i komunitetit ashkali. Kryeministri i vendit Isa Mustafa pati punë tjera sot në takimin e rregullt të kabinetit qeveritar, aty ku pa edhe një debat ndërmjet ministrave për shkak të disa emërime. Sot në qeverinë e Kosovës është paraqitur edhe ministra e sapo emëruar e integrimeve evropiane Mimoza Ahmeta. Besnik Tahiri na sjell detajet. Kryeministri Isa Mustafa kishte plot lajme që i cilësoj të mira për t'i kumtuar kabinetit qeveritar në takimin e të mërkurës. Shefi ekzekutivit ju referua 2 vlerësimeve që erdhen së fundmi për shtetin e ri evropian. Njëri që e shpalli Kosovën me qeverin më të mirë në Evropën juglindore për mbështetje të ndërmarrësisë, e tjetri nga renditja fondacionit Heritage. Ka bërë vlerësimin e renditjes shteteve sa i përket indeksit lirisë ekonomike, dhe sipas kësaj, mund t'ju njoftoj se Kosova është rendit në vendin e 46 në botë dhe në vendin e 22 në Evropë, përsa i përket këtij treguesi. Në rajonin e Ballkanit jemi renditur në vendin e 2 me këtë tregues. Po në këtë takim u emërua dhe sekretari i ri në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Lulzim Ejupi erdhi në vend të Driton Gashit, i cili u emërua shefi i AKI-s. Krejt kjo procedurë e emrimit hasi në kritika nga antarë të PDK-s në qeveri. Unë mendoj që duhet jepet mendimi i zyrës ligjore, ndoshta duhet konkurs dhe ndoshta duhet edhe këshilli për emrime të larta kaloj. Nëse për ushtrues detyrës ka nevojë të dalë në qeveri fare. S'm kujtohet asnjë rast që ke caktuar dikon për drejtorit në sekretar pa konkurs. Sepse emrimet e larta politike janë të përcaktuar me legjislacion të veçantë sekondar.
E Ministri i Administratës Publike tha se emërimi e jupit është ligjor. Vërtet është rregulluar me rregullorin për emërtime të larta drejtuesi, i cili lejon si lloj transferime në horizontale. Nga ana tjetër, Ministri i Financave bëri prezantimin mujor për të hyrat dhe shpenzimet në qeveri. Krahasuar me janarin e vitit 2016 kemi një rritje prej 4.7%. Të hyrat të janarit të këtij viti me janarin e vitit të kaluar, të hyra në kufi një rritje prej 5.5%, ndërkaq të hyrat brenda vendit 3.5%. Kemi pas një rritje të konsiderueshme të hyrave tjera, siç janë tatimet të mbajtur në burim, tatimin qira, në loto, drejtat pronësore. Si premier në këtë mbledhje të qeverisë mori pjesë ministrja e posaemëruar e integrimeve evropiane, Mimoza Metaj. Kryeministri Branimir Stojanović nuk po njeh postet presidentit, thashi dhe kryeministri Isa Mustafa. Këtyre dy liderëve institucional ai u drejtohet me zotëri kur u bën thirrje që të angazhohen për të kapur persona që shkruajtën grafita në objektet serbe. Në kumtesin e firmosur nga zëvendës kryeministri Stojanović thuhet të ftoj zotëri Thashin dhe zotëri Mustafën që jo vetëm të dënojnë këtë akt qyqar, por edhe të pyesin komandantin e policisë në Gjilan, ai ka bërë punën e tij për t'i arrestuar qyqarët, si që ka quajtur kështu Branimir Stojanović, zëvendës kryeministër në qeverinë e Kosovës. Kryeministri i qeverisë së Serbisë, Aleksandar Vučić, ka treguar për radio-televizionin sërb detaje nga udhëtimi i tij i fundit bashkë me presidentin Tomislav Nikolić për të takuar shqiptarët në Bruksel. Ai deklaroi se i ka thënë Nikolićit se është shumë i friksuar sepse nuk e ka kuptuar çfarë kanë bërë ata të BE-s dhe çfarë kanë bërë shqiptarët. Ai ka theksuar se ka ardhur deri tek karateja e përzier, pasi që sipas tij Isa Mustafa e ka humbur rolin e tij, kurse Kadri Veseli po rritet dhe fuqizohet. E kjo, siç ka thënë ai, është keq për Serbinë. Kryeministri Vučić mbrëm është nominuar nga partia e tij si kandidat për president të Serbisë dhe ka qenë liberali Čedomir Jovanović, ai i cili ka deklaruar se Serbisi nevojitet një president që do ta njihte realitetin e ri të Kosovës, që është Kosovën e pavarur. Ndërkohë, veteranët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Pej kanë protestuar në Rogov kundër mënyrës së re të demarkimit. Ata kanë thënë se shenjat në këtë pjesë të vendit janë vendosur para 2 ditësh nga komisioni i ri. Kryetari i veteranëve të UÇK-s në Pej, Gazmend Syla, kërcënoi se nëse është nevoja do të mbrojnë me gjak territorin e Kosovës. Sipas tij, as kryetari dhe as anëtarët e komisionit asnjëherë nuk e kanë dëshkuar në ndonjë akt se dojnë vendin e tyre. Ata kanë thënë se komisioni është duke i përsëritur gabimet e komisioneve të mëhershme dhe se po tentojnë të legjitimojnë gabimet e tyre. Janë 59 policë të arrestuar vetëm gjatë vitit të 2016 dhe detajet të tilla shpalos raporti i fundit i publikuar nga Inspektorati i Policisë së Kosovës. Drejtuesit e këtij institucioni megjithatë thënë se policia e vendit ka ruajtur imazhin pozitiv për qytetarët. Ndjekim detajet. Thirrën konferencë për të prezantuar raportin e vitit 2016. E për punën e kryer, Inspektorati Policor ka vetëm lavde. Gjatë vitit që shkoi ky institucion kontrollues i policisë së vendit, po thotë se ka pranuar 1362 ankesa. Nga ky numër i përgjithshëm i ankesave, numri i zyrtarëve policor që kanë qenë në time është 241 ose dikon vetëm 2.7% i komplet forcës policore. 148 prej ankesave kanë pasur elemente të veprave penale dhe janë dërguar në prokuroritë kompetente, derisa 28 raste kanë përfunduar në departamentin e hetimeve speciale të këtij inspektorati. Bile kryeshefi Hilmi Mehmeti po krenohet edhe me arrestimet e policëve që ndodhen tash së fundmi. Ka zhvilluar shumë inspektime në fusha ndryshme në përpunën e policisë Kosovës, ka trajtuar një numër të konsiderueshëm të veprave penale. Vlen të përmendet veçantë i rasti i fundit, i fundvitit, ku pas një hetimi disa muaj, fal angazhimit hetuesve të Inspektoratit Policor të Kosovës, janë arrestuar 59 zyrtar policor. Me punën e inspektoratit, po ndihet i kënaqur edhe ministri i punëve të brendshme Skënder Hyseni. Inspektorati Policor i Kosovës është aty për të siguruar që asnjëherë nuk do të lejojmë që ndonjë individi pa përgjegjshëm
në policinë e Kosovës të aprish imazhin e shkëlqyer të policisë të Republikës Kosovë. Këto aktivitetet të kryera përfshirë edhe arrestimin e policëve, sipas drejtuesve të këtyre institucioneve nuk e zbehin besueshmërinë ndaj policisë. Zona zotëri, pas pak kthehemi me pjesën e debatit. Këtu në studion e Infomagazinës diskutojmë mbi zhvillimet në Universitetin e Prishtinës në 47 vjetorin e themelimit nga pikpamja e organizatave studentore. Qëndroni edhe më tutje me Infomagazinë. Jemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës. Për pjesën e debatit diskutojmë mbi zhvillimet kur flasim për Universitetin e Prishtinës, për 47 vjetorin e themelimit. Sot ka patur një mori aktivitetesh, por ka patur edhe një protest organizatës studim kritik dhe veprim. Dhe për gjitha problemet në pikpamjet e studentëve, sot do tentojmë të flasim në këtë 40 minutësh në pjesën kryesore të Infomagazinës. Jam bashkë me zotin Arlind Manxhuka nga Lëvizja Studentore Studim Kritik Veprim nga Krajmi Majt. Zotin Manxhuka, mirë se erdhën në studio. Faleminderit për ftesën. Zotin Arben Mehmeti nga Parlamenti Studentor, zotin Mehmeti. Unioni Studentëve. Që t'jemi më të saktë, pra mirë se erdhën në studio. Faleminderit shumë, Mr. Gjej. Egzon Daku nga Unioni Studentëve Pro-Evropian, zoti Daku, mirë se erdhën në studio. Mirë se gjeta, faleminderit. Nisim ata cilët kanë qenë më aktiv, në fakt, nga SKV, Studim Kritik Veprim, sot keni organizuar një protest në 47 vjetorin e themelimit të UP-s. Pse e bët një gjë të tillë? Po, duke qenë se u informuam lidhur me ceremoninë që do të bëj për 47 vjetorin e themelimit të Universitetit të Prishtinës, krahas tendencës së pushtetit, pra Ministrisë së Arsimit në njërin anë dhe rektoratit të Universitetit të Prishtinës për të shënuar në thonjza sukseset e universitetit dhe të sistemit arsimor në përgjithësi, ne menduam që është e pa vend dhe e pa justifikueshme shënimi i sukseseve në mungesë për Universitetin e Prishtinës. Andaj kësaj ne menduam që të realizojmë një aksion simbolik, me çast brenda ceremonisë planifikuam të shpalosnim një çarçaf me mbishkrimin Universiteti Prontos për të shënuar sinonimin e funksionimit të gjitha institucioneve në vend e veçanërisht të Universitetit të Prishtinës. Pra, duke pas parasysh rezultatet e PISA-s që nuk lidhen drejt me Universitetin e Prishtinës, por sistemin arsimor në vend dhe tash së fundi raportimet për avancimet e paligjshme në Universitetin e Prishtinës, menduam që një ceremoni e tillë ku theksoheshin dhe viheshin në pamje vetëm sukseset në Universitetin e Prishtinës do të ishte jo e duhur dhe me një aspekti hipokrit. Andaj ne, së bashku me disa bashkë-koleg, u futëm brenda sallës dhe i ngritëm disa parulla dhe banerin kryesor me mbishkrimin Universitetit Prontos. Aty pati edhe përplasje, zoti Manxhuka, pati përplasje me policinë e Kosovës, pati edhe të arrestuar përfaqësues të organizatës që ju sot e përfaqësoni këtu, Studim Kritik dhe Veprim, cilat janë si është situata, sa persona janë arrestuar, fakt dhe si ju duket qasja e policisë Kosovës në raport me juve? Po, ne, pas që u futëm në sallën ku përmbaj ceremonia, u ngrit baneri, u tentua të mbaj edhe një fjalim nga një aktiviste jona, mirë po kjo u pengua, i gjithë aksioni ynë ishte simbolik, mirë po tërheqja zvarr që nga salla ceremonisë e deri te stacioni i policisë ishin krejtësisht të panevojshme. Sikur të realizoj skenari ynë për aksionin tonë simbolik, kjo do të kaloj si lajm në heshtje, mirë po reagimi i policisë në mënyrë të tillë bëri që kjo të shënohej si ditë ku pati protesta dhe reagime të ashpra. Nuk e provokuat ju pak policinë? Jo, ne nuk e provokuam policinë, ne vetëm prishet rendin? Po, prishëm rendin duke ngritur banerin aty. Mirë po rendi i gjërave të këqija u prish sot, kur po tentohej të mbahej një ceremoni, të shënoheshin sukseset e Universitetit të Prishtinës, e që në fakt ne e dim që nga pas lufta, por veçanërisht tash nuk është se kemi pasur ndonjë sukses përgjithsisht në arsimin e vend dhe veçanërisht në Universitetin e Prishtinës. Zoti Mehmeti, kaloj tek ju, si duk protesta organizuar nga SKV sot? Spori, pasi që jemi në ditën e themelimit të Universitetit Prishtinës, institucionit parë arsimor në Republikën e Kosovës, i cili kaluaj të një rol qartëzakonshëm në zhvillimin, në të gjitha etapat e zhvillimit të shtetit Kosovës, pra përveç se ka pas rolin e vetë akademik, pra dijes ka pas një rol tjetër i cili ka qenë ai i lëvizjes kombëtare,
Unë patjetër dua të uroj të gjithë studentët të Universitetit Prishtinës dhe profesorët dhe stafin akademik dhe atë administrativ për ditën e themelimit të universitetit. Natyrisht protestat... Që pjesë e ceremonisë ju kur organizua protestat? Po, ishim. Po, ishet pjesë e këtë. Patjetër që gjdo paknatësi ose çdo protestë e studentëve për mua është e mirëpritur kur është e qëlluar dhe ka një motiv drejt edhe të arsyeshëm. Edhe protesta sotshme besoj që ka pas një arsye, nëse vetëm ata kanë konsideruar ashtu edhe pajtohem me ta dhe përkraj, mirë po mendoj se në ditët si kjo njerëz të marrin urime. Dhe ne kur kemi ditëlindje do të gjithë marrim urime, ndoshta çat ditë na kursen prej kritikave dhe prej protesta në thojza, edhe Universiteti Prishtinës mendoj se sot dhe ka merituar të festoj ditën e vet. Prej nesri, domethënë që nga nesër edhe kritika. Nuk është dita e qelluar për të organizuar protestë. Ndoshta është mendimi jam personal, do të që momentin ka qenë që universiteti me gjitha dështimet e veta ose me gjitha problemet cilat i ka, për cilat jemi gjithë të vetëdijshëm, mendoj se paktën ditën e vet do të më festu sepse tash so vite, prej që jam në student, do të nuk kam pa një organizim të mirëfillt të shënimit ditës të themelimit të universitetit. Arsyet normalisht për mua kanë qenë krejtësisht panjohura, mirë po prej nesër edhe në pajtona me Arlindin me çdo tjetër, të ngritën shqetësimet, ngritën ka forma tjera cilat mundun me ndjek do të para se me orë dete veprimet cilat më shtatë. Por kjo sot s'është dashur të ndodhë sipas menimi jam është ai që e thash sepse është ditëlindja e universitetit dhe ka merituar ta festoj ashtu si shkoi. Si morët lajmin që u plasua më herët që u bë i ditur nga zoti Hoti, fakt se ka patur një kërcënim, një letër kërcënuese nga terroristët e ISIS-it në raport me Universitetin e Prishtinës, policia po merret me një gjë të tillë, po merret me një letër të tillë, po e studion se çfarë po ndodh, po heton. Sigurisht ke i përket institucioneve të shtetit, të policisë dhe organeve tjera, cilat mundën me vërtetu vërtetësinë e saj. Normale, mirë po, sepse manifestimi është para pat në batë në sallën e kuqet Fakultetit Filologjik, mirë po në momentet fundit si duke, djazë, nuk e din cilat se nditë ka ndryshu agenda dhe është mojtë në ambientin e rektoratit. Pa tjetër që është, por nuk me thonë që muna me marrë shumë seriozisht asë për hajgare, mirë po kjo dhe të metet institucioneve shtetit, është policia o në prokuroria cilat mund me vërtetu dhe saksinë e kësaj letre. Sigurisht aja është faktike se është gjindë. Zoti Daku, opinioni juaj lidhur me kërcënimin, për që i kështu në thojza, me të cilën po merret policia, por natyrisht edhe me protestën organizuar nga SKV sot. Po fillimisht po nis pe protestës. Na si organizatë vazhdimisht kemi potencuar se gjendja në Universitetin e Prishtinës nuk është e mirë. Ne jemi studentë dhe përjetojmë çdo ditë realitetin aty dhe nëse shikojmë në aspektin retrospektiv, atëherë Universiteti i Prishtinës, ashtu që tha dhe kolegu, ka pas një rol kombëtar. Mirë po ka shënuar një regres të jashtëzakonshëm në cilësinë e tij dhe në rolin e tij, sidomos në vitet e pas luftës. Dhe forma edhe shpreha paknaçësisë për gjithë këto zhvillime, unë mendoj se është shumë e rëndësishme dhe është esenciale me ndodh, pavarësisht kohës dhe gjendjes, nuk arsyeton sipas mendimit tim fakti i ditës së universitetit, ditëlindjes së universitetit, veprimin e organizatës student kritik veprim. Sa i përket letrës... Nuk arsyetohet protesta në këtë ditë, ju thoni? Jo, në mendoj se nuk ka nevojë me u zgjedh një ditë për më shpreh paknaçësitë që dhe problemet që janë në Universitetin e Prishtinës. Sa i përket, kjo është qëndrimi jonë si organizatë, sepse ne ballafaqohemi çdo ditë me kërkesa dhe probleme. Konstatimi i SKV-s është ata në fakt i kanë vendosur një emër, kanë thënë është diskutabile forma e zgjedhjes, që kanë sigurisht është në kuadër të organizatës, këta që kanë zgjedh. Ndoshta ne nuk do të kishim bën këtë formë, mirë, po forma e zgjedhjes sigurisht i takon organizatës, po shpreha paknaçësive është e domosdoshme pavarësisht ditës. Sa i përket letrës që e përmendet ju, unë mendoj që ka shumë paqartësi, mendoj që u dha pak një deklaratë nga prorektori, mirë po duhet me u hetu kjo punë se kush çka, edhe pse nuk mendoj që kemi arritur deri në atë nivel që me ushtri nivel të fakulteteve, organizata të tilla. Mirë, po sigurisht kjo nuk do të thotë që nuk do të më marrë me seriozitet gjithçka e tillë. Ju friksoj juve? Nuk mund të them që na friksoj, nuk mund të them këndvështrimin tim personal që ishte diçka serioze. Për arsye se është lajmi kryesor sot gjithandej. Po sigurisht është lajm kryesor, na mediat tona dinë me bë lajme ndryshme, mirë po i takon organeve të caktuara me u marrë me këtë punë. Po. Zmanxhuka, ju nuk e morët ju seriozisht lajmin e ISIS-it.
Ne në fakt nuk e ditëm, madje edhe me shok cilët... Kjo ngjau në atë kohë kur po zhvilloi protesta pak a shumë. Mas reagim, mas protesta, mas provonimit protestës dhe pas arrestimit të 10 aktivistëve tanë ndodhi kjo si lajm. Madje edhe trajtimi që ju kishte bë shokëve tanë brenda stacionit, thanë që nuk ishin në dini për një gjë të tillë, pasi që u takova me ta pak para se të vinë në emision. Edhe ata thanë që nuk ishin në djeni, as trajtimi nga policë, domethënë nuk ishin marrë kurfar informacioni. Ndërkohë që në pyetjen e gazetarit, kjo zbulua kur gazetari pyeti prorektorin Hoti për shkaqet e ndërrimit të lokacionit për mbajtjen e ceremonisë, ai tha që kemi marrë një letër dhe për shkaqet të sigurisë ne kemi ndryruar lokacionin. Aty ne e morëm vesh. Mirë po, se di, ishte një lajm, nuk ishte asgjë, tha prorektori Hoti tha që letra ju është dërguar organeve të rendit, nuk pa asgjë në media dhe mbetet të shohim në ditët e nebijim. Por edhe ju e merrni seriozisht, padyshim. Ka hapësirë fakt për të friksuar. Mirë po, neve na duket paksa absurde çështja e universitetit, tema të universitetit me lidhjet e ISIS-it. Aq më shumë kritika ndaj universitetit. Se aty prorektori Hoti tha që kritika, Policia e Kosovës në konferencë për media thanë që kritika ajo është bërë institucionit si tillë, jo ndonjë personi, dhe për neve është krejt absurde kritika ndaj institucionit nga natyra e ISIS-it që e dim pak a shumë gjithë. Mirë, pati komente ndryshme në paralajmërimin e emisionit sot në fakt edhe të temës së debatit. Një nga shqetësimet kryesore që u përmend nga qytetarët, nga shikuesit, nga lexuesit e portalit Klan Kosova .tv është politizimi i organizatave studentore. Sikur ka një opinion të shtuar, po quaj këtu më shumë njerëzve, se organizatat studentore janë pak a shumë të lidhura me subjektet politike. Zoti Mandxuka. Po. Qëndron kjo? Për arsye për SKV-n për shembull është një degë e lëvizjeve të ndosje. Po, ashtu thuhet. Është e vërtetë. Ne kemi thënë këta dhe kemi dhënë përgjigje vazhdimisht për çështjen e raportit tonë me lëvizjen e ndosje. Ne kemi thënë që shumica e anëtarëve tonë janë pjesë e lëvizjeve ndosje. Mirë, po kushti për anëtarësim në SKV nuk është të qenit anëtar i lëvizjeve ndosje. Pra, unë mund të jem për klasë i lëvizjeve ndosje, mund të jem për klasë SKV-s, mund të jem tifoz i Barcelonës, mund të pëlqejë ngjyrën e kuqe dhe të kaltër, unë kam shumë sfera në jetë. Pra, rrjedhimisht mund të jem edhe pjesë e lëvizjeve ndosje. Mirë, po kusht për të qenë pjesë e SKV-s nuk është të qenit pjesë e vendosjes. Mirë po, ajo që është basarduar dhe që është keq përdorur shumë është pikërisht tendenca për të paraqitur si të pa-anshëm, teksa brenda kësaj dhe prapa kësaj fshihej një anshmëri e madhe e subjekteve politike. E anshmërisë së studentëve ka fshi subjekte politike. Pra janë gjithë pak a shumë që kanë ndërlidhje? Të gjitha kanë preferencat e veta. Për ne nuk është problem anshmëria, problem për ne është fsheja prapa anshmërive. Po ju zoti Mehmeti me cilin subjekt politik keni të bëni? Për arsye se zoti Mandxuka po thotë se të gjithë kanë në njërin ose tjetrën. Po besoj se na jetojmë në demokraci e cila na e lejon me shpreh mendimet tona lirshëm edhe nuk është e nevojshme me i fsheh ato ndjenjat tona, qoftë politike apo edhe ndaj preferencë tjetër. Nuk kem ndaj preferencë partijake, sepse normalisht nuk na kishor keq edhe na me përmend, mirë po unë tashmë për momentin këtu jam... Lidhet që lidhet pak a shumë me aktivitetin studentor? Këtë e miftuar si sekretari i Unionit të Studentëve të Republikës Kosovës, do të është organi themeluar prej Ministrisë të Arsimit në bashkëpunim me Komisionin Evropian, nuk jam cilësinë e kryetarit të organizatës time, unë përfaqësoj edhe organizatën UPSK, për cilën muna me fol, është Unioni i Pavarur Studentëve të Kosovës, organizata më e vjetër. Po shikuesit e kanë marrë si negative këtë, në lidhje me subjektet politike. Është një perceptim, ndoshta edhe ka pas në kalumen, po edhe ka momentalisht organizata të cilët i bartin agjendat politike, partive politike brenda universitetet, qoftë në Universitetin e Prishtinës apo edhe në universitetet tjera publike të themeluara në vend. Mirë po, mund të flasë këtu për organizatën time, e cila nuk ka asë një anshmëri për asë një parti politike. Edhe ne kemë do të simpatizantë ose votus, në këtë rast student, që të përkrojnë idejnë organizatës tonë, që të takojnë është partive politike, ndryshme votus dhe mod partive, sepse na jenë qenje politike dhe normalisht vetë është e pa imaginueshme me thonë që nuk e votojmë dikën.
Mos sepse jemi qytetarë dhe a janë organizata studentore ato që shndrohen si mjet subjekte politike. Këtu është ideja, për arsye se cili ka drejt të kryej obligimin qytetar dhe se cili ka drejt të ketë preferenca politike, por mos instrumentalizohen, vetëm pak, por patjetër. Unë e thash, nuk më me fol për gjitha organizatat, sepse ata kanë kryetarët e vet, i kanë përfaqësuesit e vet, flas vetëm për organizatën time, e cila nuk ka. Edhe gjatë kohës kur kam qenë kryetari i Parlamentit Studentëve të Universitetit Prishtinës, në asnjë moment, në asnjë agjendë politike, partive politike të caktuara nuk kem tentuar, as nuk e kem përkrahur edhe sot që jem pjesë e Parlamentit Studentëve. Daku? Po, unë mendoj se politizimi nuk është një problem kaq evident. Mirë po është problem që duhet më fillu me u trajtu prej niveleve më të larta. Shembull, një problem i madh është se menaxhmenti është në mënyrë eksplicite i ndërlidhur me politikën. Dhe tek pastaj mund vijmë te struktura studentore. Mirë po ekziston një perceptim në opinion se të gjitha organizatat studentore i shërbejnë dikujt, dhe kjo është një problem që shumë studentë nuk i lënë me u fut dhe me krye aktivitetin e tyre studentor brenda organizatave me dyshimet se këto organizata kanë aktivitet politik. Mirë po e vërteta është se jo të gjitha janë të tilla. Sigurisht ato që janë është mirë me u deklaru, edhe kemi të tilla që edhe nuk deklarohen. Unioni i Studentëve Pro-Europian është një organizatë e themeluar në vitin 2010, edhe pikërisht për shkak të kësaj pamshmërie dhe mendësisë të re që kemi pru në sferën ku jemi shtri, sot Unioni i Studentëve Pro-Europian është organizata më e madhe studentore në vend, me përfaqësim studentor në të gjitha universitetet publike në vend. Dhe kjo dëshmon se organizata nuk ka ndërlidhje dhe preferencë caktuar politike. Sigurisht ne jemi politik, mirë po e rëndësishme është të vlerësojmë qëndrimet e gjithë secilit, se ai shërben dikujt apo nuk i shërben dikujt dhe sa janë interes apo jo të universitetit. Mirë, po, patën një ndërhyrje, po, për deklaratën e Arbenit, i cili tha që ne nuk kemi preferenca apo pozicione partijake. Këtu është një kundërthënie logjike. Me thënë që na nuk kemi preferenca politike ose partijake, i bën që na nuk kemi pozicion në SSH. Mirë po, nëse hasim me kujdes, shohim që kritika kryesore e këtyre organizatave që fshihen në petkun e pamshmërisë është kritika ndaj SKV-s si organizatë e cila është e dirigjuar dhe instrumentalizuar nga lëvizja vendosje. Pra, kritika tyre ndaj neve është e anshme dhe ndaj lëvizjes vendosje. Pastaj tha që unë jam pjesë e Unionit Studentëve. Unioni i Studentëve është themeluar në bashkëpunim dhe me Universitetin e Prishtinës dhe Ministrinë e Arsimit. Duhet ditur një sa, që parull kritika jonë fillestare ka qenë kundër pushtetit në universitet. Pra ka qenë kundër këshillit drejtues, i cili ka 9 anëtar, 5 për cilëve emërohen nga ministria. Tash na jemi me një stat ku pushteti është instaluar tashmë në universitet. Çdo çështje kundër pushtetit të cilëson si partijake. Të rikujtojmë protestën kundër Ibrahim Gashit, i cili ishte sjellur në pozitën e rektorit në pozitën e rektorit si rezultat i marrëveshjes PDK-KR, me çrast mungonte një ministri dhe u desh që posti i tillë t'i jepej si rektor, dhe ne kundërshtuam për 2 javë rresht, u cilësuam si të instrumentalizuar nga lëvizja vendosje, ndërkohë që Parlamenti Studentor në atë kohë, që kanë mbështetur organizata tjera studentore. Parlamenti Studentor në atë kohë, pa të ardhur në oborrin e Universitetit të Prishtinës, pa të kërkuar ndërprerjen e protestës, ka qenë Arbeni. Arbeni ka qenë aty, ka thënë kërkojmë ndërprerjen e protestës dhe të krijojmë një komision. Pra, mbrojtja e Ibrahim Gashit si mendësi. Mbrojtja e Ibrahim Gashit. Kush e ka mbrojtur Ibrahim Gash? Parlamenti Studentor, pjesë e cilës ka qenë edhe Arbeni. Dhe kësaj mbrojtja e logjikës së pushtetit tregon qartë për anshmërinë politike. Pra, po patjetër që pas një diskutim se do keni mundësi. Ju i konsideroni se edhe organizata studentore në këtë rast ajo në cilë ka bërë pjesë Zoti Mehmeti ka qenë pjesë e pushtetit e instrumentalizuar nga pushteti? Çdo qëndron ky perfiditeti i plot organizatave studentore, të cilat në pikë e mos përfshirjes formale në një parti thirrën në panshmëri. Ndërkohë që përmbajtësisht këta janë pjesë ose mendësi e logjikës së njëjtë të pushtetit. Patjetër, me gjithë respektin për kolegun, patë shturje në bisedë dhe në disa segmentet, kur unë citoj mu personalisht,
duhet t'ja pas pa një format Unioni Studentëve të Kosovës nuk është i themelum me dekret politik prej asnjë partije politike, po është organi as i Universitetit Prishtinës, po është organi të gjitha universiteteve publike dhe private në Republikën e Kosovës. Kjo keni sqarim për cilën besoj që kur është themelu si statutit? Është statuti dhe është komplet organi pavarur, mirë po është i financuar prej Ministrisë dhe Unionit Evropian. Dhe ju jeni zgjedhur mirë të pavarur dhe demokratike. Patjetër, me gjithë votuesit e kemi dëgjuar për pronto afera. Pjesa tjetër e cilën do të po të ketë shumë gabim, pjesa kur unë citova se unë kam qenë para rektoratit dhe kam thonë që duhet të lirohet, nësë kam qenë kryetari parlamentit studentëve në atë kohë. Premtoj publikisht që do nxjerrim videot dhe shohim videon dhe shohim figurën tuaj në ubun e rektoratit. Ja, kur ka qenë Ibrahim Gashi, apo rektor, unë kam qenë student vitin e dytë. Edhe s'kam qenë fare përfaqësuesi studentëve. Përmere si informat, do të publikojmë. Në atë kohë ka qenë kryetar Irfan Veseli dhe që vjen nga organizata e Exondakët. Unë thashë ke qenë pjesë e parlamentit studentëtor, i cili ke qenë pranishëm në oporrin e rektorit të Universitetit të Prishtinës, me çfarë me vet. Po në vet i ku mirë prit studentat që kanë ardhur prej parlamentit studentëtor. Me dëgjova shumë me kujdes atë çka thotë jo. Nëse ti ke argumente faktike që unë kam qenë përfaqësues në parlamentin e studentëve në atë kohë. Po argumentet janë gjithmonë faktike. Argumentet nuk janë, sepse s'kam qenë fare përfaqësues. Unë jam zgjedhur kryetari i parlamentit studentor në 2014. Në tetor 2014. A keni kundërshtuar protestat atë botë të SKV-s? Thjesht si formë nuk i kam kundërshtuar, mirë po nuk jam vetëm student, nuk kam qenë pjesë e parlamentit studentëve të Universitetit Prishtinës. Po si përgjigjeni në fakt zotëriut kur thotë se jeni instrumenti i pushtetit? Në këtë rast akuzat dhe të vazhdueshme prej lëvizjes studentore për studim kritik kanë qenë dhe të sulmi vetëm, këta janë me pushtetin, këta janë me partit politike në pushtet. Asnjë argument tjetër i cili kish me na identifiku neve me veprimet apo me veprimet tona që i bëjmë favor pushtetit nuk mund me sjell i nderuar. Kur kam qenë kryetari i parlamentit studentor ka qenë shumë aktiv dhe të kritik me arsye, ka sjell shumë kërkesa cilat kanë pas të bojnë drejt për drejt në ngritjen e cilësisë në Universitetin e Prishtinës. Dhe gjitha lëvizjet cilat kanë qenë në periudhën kur unë kam qenë kryetar, nuk kanë qenë në asnjë formë përkrahet as të rektorit, as prorektorëve, as një dekanit tjetër që është njësit akademike. Mirë po as në favor të pushtetit. Në këtë rast se pushtet mundet me konë nestra vetë vendosja, atëre organizata tjera kanë me të quajë ty njeri pushtetit. Sepse organizata... Do duan një koment për këtë çështje edhe nga Zoti Dako. Po shumë rëndësi forma. Zoti Dako. Po. U përmend këtu një... Zoti Manxhuka tha se gjithë paka shumë organizata studentore, jo gjithë, po kur ju referua kam përshtypje që pjesa dërmuese, po. Po, Zoti Manxhuka besoj ka qartë që ne nuk bëjmë pjesë këtë pjesën dërmuese. Unioni Studentëve për Evropian është një organizatë e madhe, sigurisht që individët kanë rolin e tyre partijak ndryshëm. Unë mund të flasë për pjesën për kur jam kryetari i organizatës. Sigurisht aktivitetet e mia janë edhe publike. Në rastet caktuara edhe në formë protesta kundër Ministrisë së Arsimit. Dhe në rastet e tjera duke paraqit probleme që kanë të bëjnë me pjesën studentore, që është një problem shumë i madh që duhet të fokusu. Është shumë e rëndësishme që shoqëria përgjithësi me fokusu në Universitetin e Prishtinës, sepse po flasim për një sferë ku ka mbi 1000 profesor, administrat, dhe mbi 50.000 studentë. Dhe është shumë e rëndësishme që gjithë secili ta ketë opinionin e vet lidhur me zhvillimet në UP, lidhur me profesionalizmin e profesorëve. Unë mendoj që një element shumë i rëndësishëm është pjesa e profesoratit. Do po flasim për individ të shkolluar që e njohin ndoshta edhe botën, e kanë dalë jashtë, edhe sot në UP janë një shumë jo kredibil. Tash kemi probleme sigurisht në pjesën avancime, po pjesa avancimeve nuk është problem esencial. Cili është problemi esencial kur dalim dhe të flasim për arsye se është përmendur që problemi me administratën jo efikase, është një nga problemet kryesore që tangon profesorët me shumë vende të punës, që ka qenë në temë diskutabile, shpeshherë edhe nëpër media. Cilat janë problemet kryesore që ju mendoni se ka studentë? Ne theksojmë dhe vazhdimisht kemi theksuar që problem shumë i rëndësishëm është profesorati në UP. Do të thonë
nivelli përgatitjes tyre, nivelli performancës tyre, rregullësia në ligjërata, po flasim për profesorë cilët në shumicën e rasteve kanë pozicione shumë të larta në politikë, në gjitha sfera tjera. Tash, se sa mund me kry me efikasitet një profesor punën e vetë, na kemi vënu shumë pikpyetje në këtë drejtim. Do me thonë, esenciale është të vijet pikpyetje se sa profesorati dhe sa menaxhmenti arrin me menaxhu këta profesor, në mënyrë që ata me kontrollu sa më mirë punën sistematike të tyre. Për shembull, sot organizata për rritjen e cilësisë ka publikuar një raport ku thotë se 49% e drejtuesve të Universitetit të Prishtinës nuk i justifikojnë titujt e tyre akademik. Përkon me realitetin kjo? Ata kanë bërë një ulëmtim të tyre, sigurisht që ka diçka në to, nuk e di nëse saktësisht, është një numër jashtëzakonisht i madh, tash varet edhe kritereve që i kërkojmë. Nëse për kriter do të kemi pjesën e punimeve shkencore ose pjesën se sa këto punime shkencore janë të indeksuara ose sa janë revista kredibile, unë mendoj që kjo është një temë që shumë e gjerë, kuptimin se çfarë kritere po kërkojmë dhe sa realizojnë këto profesora këto kritere. Unë mendoj se kemi probleme shumë esenciale se sa punime shkencore, pa i dashur me anatemu si temë. Probleme esenciale në cilësinë e mësimdhënies. Është shumë esenciale që kemi profesor jo të përgatitur, në literaturë është një problem jashtëzakonisht i madh. Po flasim për profesor që rruga mesatare shkon 3-4.000 euro dhe nuk kanë literaturë në fakultetin e teknik. Literaturë bazë. Nuk e kuptoj cila është arsyeja pse këta profesorë nuk merren me punën vetë shkencore, po merren me punë të tjera politike dhe krejt hapja kanë pjesën e... Sa bani ju trisni si organizata studentore, në fakt, për të zgjitur këto çështje që ju i quani esenciale. Jemi munduar me shpërfaq, domethënë roli jon ka qenë vazhdimisht në dy elemente, me shpërfaq problemet që janë evidente në UP dhe pjesa tjetër ka qenë aktivizimi studentor. Ne kemi numër të madh të studentëve, mirë po aktiviteti e studentëve në kodrat të organizatave studentore, edhe ngritjen e zëris është për mendimin tonë jo rastësisht i neglizhuar. Do të thonë edhe parlamenti i studentëve jo rastësisht nuk merret seriozisht dhe nuk promovohet dhe nuk e ka rolin e vet që duhet ta ketë, po flas edhe në kohën kur kam qenë unë, që kam qenë pjesë udhëheqëse e këtij organi. Dhe ta hapim debatin në fakt mu për këto çështje që ju i renditët si esenciale. Janë këto problemet kryesore dhe dy manxhukat që ballafaqohen studentët dhe sa ju si organizat merreni me to? Në vazhdimsi kritikat e SKV-s kanë qenë që Universiteti i Prishtinës dhe Universitetet në Kosovë nuk duhet të shkëputen nga konteksti i përgjithshëm i shoqërisë. Pra problemi nuk fillon dhe nuk mbaron me Universitetin e Prishtinës. Problemi fillestar është që secila qeveri pas luftës nuk ka pas prioritet arsimin e vet. Pastaj kemi Universitetin e Prishtinës sikur në secilin institucion si institucion të klientelizmit, të mundësisë për të zhvilluar dhe për të rritur votën. Pra, kësaj kemi edhe organin i cili e shndron vetë rektoratin në figurë reprezentative, i cili është këshilli drejtues, si halk apo zizin halk e cila mundson që Universiteti i Prishtinës të jetë gjithmonë nën tutelën e Ministrisë së Arsimit. Pastaj, si rrëdhoj e kësaj kemi çdo rektor, për ashtu rastin e parafundit të zotit Ramadan Zenullahu, i cili edhe ashtu nuk mund të përballojë turisnisë së përgjithshme nga pushteti. Nuk kemi pas asnjë rektor jashtë kornizave të pushtetit. Prandaj, edhe sipas raportit të fundit të kësaj organizate thotë që 36% e profesorëve kanë ngritje apo avancime përmes publikimeve fiktive. Po, në fakt zoti Daku tha se ky nuk është problemi kryesor, për arsye se ka probleme tjera bazike, por dikush tjetër më shkruan. Po pse asnjëherë nuk bëhen protesta për mungesë të projektorëve, mungesë dhe vonesa të profesorëve. Ka profesorë që ligjërojnë nga 7 ose deri në 10 lëndë. Pse nuk kërkohet me i largu këta ose të reduktohen lëndët? A janë këta problemet? Pra, a janë ambientet e mira, a është administrata funksionale, a është Universiteti i Prishtinës shërbim studentëve, ose jo, pse nuk bëhen protesta për probleme bazike? Pikërisht për ta, se arsyeja pse SKV njihet si organizatë e cila ka bërë protesta për disa çështje tjera, jo të që përmendëm këtu, është pikërisht që në aspektin formal asnjëherë nuk janë respektuar e as marrë për bazë kritikat tona. Për shembull, e kemi një rast, në kohën kur për ato pak muaj sa ishte Ramadan Zenullahu rektori i Universitetit të Prishtinës, ne kemi bërë si organizatë një ulëmtim, e cila kishte për qëllim
të verifikonte mbarvajtjen e procesit të kollokviumit në tërë Universitetin e Prishtinës. I kemi nxjerrë në secilin fakultet dhe katedrat e veçanta dhe profesorët cilët nuk i mbajnë këto që është në shpërputhje me statutin e Universitetit të Prishtinës dhe i kemi dërguar te Ramadan Zinllau dhe i kemi treguar që do ta ndjekim këtë deri në fund, duke e parë nismën e tij të mirë edhe ndaj profesorëve që mbajnë shumë puna. Mirë, po sot ditë dokumenti analiza jonë gjendet në sirtarët dhe vetëm në portale është postuar dhe asgjë më tepër. Unë mendoj se edhe inkurajoj të gjitha organizatat e studentëve, sepse këtu roli është i barabartë si i Parlamentit studentëve, po ashtu dhe i organizatave cilat nuk jenë, sepse edhe SKV-ja apo edhe organizata USP të dyja janë pjesë e Parlamentit studentëve dhe këto shqetësime, cilat këta i ngrisin do të mundën me ngritë edhe mbrana Parlamentit studentëve dhe askush nuk e ndalon që me bë kërkesa cilat shkojnë në favor të përmirësimit të cilësisë apo të kushteve të studimit për studentët. Unë mendoj se këto kërkesa nuk i kam pa, paktën unë si kam pa gjatë kohës kur kam qenë kryetar. Mund më fol do të sa i përket kollokviumeve, është e vërtetë se kanë bënë një analizë mirë, po para kësaj unë kam qenë kryetar i Parlamentit studentor në atë kohë dhe kam bërë kërkesë nga Senati i Universitetit të Prishtinës që të marrë vendim për respektim të nenit 108 i cili përcakton shumë qartë mënyrën e vlerësimit brenda universitetit. Është faktike se në UP po për gjitha institucionet tjera nuk kemi një vlerësim i cili është i vazhdueshëm apo një vlerësim formativ, po kemi një vlerësim sumativ i cili bëhet në fund të semestrit apo në fund vitit. Kështu që nuk mundem me thonë që është në tansi i respektueshëm. Mirë, po tash kohëve të fundit do të edhe pse ka mungu, edhe pse Senati ka marrë vendim në atë kohë, asnjëherë nuk është publikuar dhe asnjëherë nuk ju ka dërguar asnjë njësi akademike nga ana e menaxhmentit të artë. Cilat janë problemet bazike sipas opinionit? Problemet bazike në momentin në Universitetin me cilën duhet merren të gjitha organizatat studentore dhe inkurajoj të gjithë studentët, është sepse nuk qëndron problemit ndoshta këtë organizatat e studentëve, problemi është të vetëdijsimi i studentëve dhe aktivizimi i tyre brenda sallave ku ata studiojnë, sepse një përfaqësues i studentëve mundet me i ditë problemet, mirë po nëse nuk përgjithsisht me i ditë problemet, po nëse aktivizohen të gjithë studentët brenda sallave dhe lypin drejtën e tyre për një mësimdhënie cilësore, për me vjeshmëri të rregullt, apo mbajtjet konsultime, apo çdo gjë që ata e shohin si problem, këtë rast edhe mungesën e projektorëve, unë mendoj se atëherë kemi arritur me kriju një shoqëni e cila është ngjallët mendimi kritik brenda sallës, është një shoqëni e cila mendon për të ardhmen e vet dhe normalisht studentët në këtë rast duhet të vetëdijsohen dhe duhet ngrisin zërin brenda sallës. Ky është problemi kryesor. Edhe inkurajoj gjitha organizatat studentëve do që me bë kërkesa. Unë nuk shoh kërkesë që ka ardhur në gjatë kohës kur kam qenë kryetar për asnjë organizate studentore, për asnjë problem cili u cek apo ju thotë që ju jeni studentë në Universitetin e Prishtinës. Parlamenti studentëve është organ përfaqësues. Në këtë rast do të kërkesat të cilat ty nuk mund të qenë kryetar i Parlamentit studentor, ke qenë student në Universitetin e Prishtinës, ke qenë nëse s'gaboj kryetari i Këshillit të Edukimit, apo? Po. Pse ti këto nuk i ngrit vetë si student? Pse nuk i organizoj si student? Gjitha këto ngritë. Unë ftoj ty me marr transkriptat të Senatit, ato incizohen gjitha bisedat, të cilat bëhen në Senatit incizohen. Që të ngrihen. Ku ke qenë ti si student? Me shiku bisedat e mia me radh. Ku ka qenë senator dhe kryetar, unë ftoj. Kur në vitin 2012 është protestuar kundër profesorit i cili ka ligjëruar me bachelor në ndërtimtari dhe i cili ka qenë ikon e stërmundimit të studentëve, zotëri shumë rregulla, për di për cilën po në fakultetin e edukimit ajo fakultetin teknik, dhe normalisht studentat teknikut kanë pas drejt me ngritë zonë. Nga vetë këshilli studentor ka ardhur në organizatën tonë dhe ka kërkuar ndihmë që të protestojmë kundër këtij profesori. Këtij profesori ne së bashku me këshillin studentor e kemi bllokuar fakultetin për 35 orë dhe jo me procedura dhe transkripte të këshilleve, mirë po, me protest 35 orëshe, ka qenë tetë e vështirë të shkarkojë profesori. Me mendje thotë se ju nuk keni dërguar asnjëherë për problemet bazike, nuk keni të skebo kërkesa, por nëse mënyrë ta përfundoj procedurën se e ngumbe, se për fillimet ka marrë shuricën e kohës së bisedës. Nëse ti dëshiron atë çfarë punën time, çfarë kam bërë, është e hapur. Nuk është me marrë transkriptat, nuk është punën tonë, po nuk është të incizune, janë të shkruane edhe mund të shkruaj kërkesat cilat në institucionin parlamentar. Na jemi këtu i për asnjë kauzë nuk njihet
periudha jote si kryetar parlamentar. Thuje veç një kauz, një çështje për cilën ti je shohësh. Mirë, mos besim tek ky debat. Le të flasim për literaturën. Shembull, librat jo adekuat, mungesë përkthimesh nga autorët huaj, është një nga problemet që është problem jashtëzakonisht evident pjesa e literaturës, ashtu edhe që ceka pak më herët. Çështja nuk është problemi i kërkesave. Nuk zgjidhet asgjë me kërkesa në Universitetin e Prishtinës, kjo është gabim. Do të thonë mos respektimi i organit, në këtë rast i Parlamentit Studentëve ose organizatave studentore, është jashtëzakonisht e dëmshme mos më respektu kërkesat e tyre. Domthonë kërkesat e tyre mund të qëndrojnë në arkiv dhe aty përfundon. Do të thonë është një shembull, një fakt evident që ndodh çdo vit, është problemi i afateve. Edhe derisa të vinë puna që afatet e provimeve. Afatet e provimeve. Provime me afatet pa rregullta. Derisa të vinë situata që me dalë në rrugë protestë studentat dhe mu degradu duke dalë në rrugë studentat për çështje afatesh, nuk e zgjidhin këtë problem. Edhe në momentin kur ndodh ajo, zgjidhet ai problemi dhe tash ne vazhdimisht kemi shtruar si çështje pse nuk rregullohet një herë për gjithmonë kjo puna. Shumë problem është me pas afate as sa ka nevojë studentat. Domthonë, kjo është një farë logjike, një farë strategjie që e përdorin zakonisht që të bëjnë presion në afate dhe mos të krijojnë mundësi me u marrë me pjesë tjetër të problemeve. Literatura është një problem jashtëzakonisht i madh. Domethënë, në pjesën e fakultetit teknik, sidomos është evidente, edhe në gjitha fakultetet tjera. Aq më tepër që kemi ato që kemi në gjuhën shqipe, nuk janë fort të përditshme. Po flasim për literaturë të viteve 80-ta. Edhe përderisa tregu botëror po ecë me hopa shumë marramendës. Kjo është pjesa po mbetet në vend. Po mbetet në vend dhe rezultatet e fundit i tregojnë këto. Pjesa e menaxhmentit këtu duhet të bëj presion te puna shkencore e profesoratit. Jemi në 4 minutë që në fundit një reagim, po do dua pastaj në fund edhe nga një radhë të marrim edhe opinionet për rektorin e ri. Nuk e shoh këtë gjendje në Universitetin e Prishtinës dhe nuk e shoh dot që çdo student i cili kryen studime, sepse ne jemi pjesë e Universitetit të Prishtinës edhe Gzoni edhe Arlinde jem student këtij universiteti edhe më thonë se çdo shkencëtar i cili ka dalë prej tash momentit që ka Kosova është i këtij universiteti. Prej këtyre profesorëve ka mësuar, prej këtyre librave, prej kësaj gjendje cilën e ka. Mirë, po na nuk jemi të kënaqur, natyrisht nuk do të më gëzo faktet që Universiteti i Prishtinës është universiteti i parë shqiptar, po mendoj se na do të krahasohemi me vendet evropiane apo me vendet paktën vendet e rajonit të cilat i kanë një renditje bukur të mirë në ranglistat ndërkombëtare të universitetet. Problemi i literaturës mendoj se është zbutur kohët fundit për shkak se rektorati ka edhe bashkëpunim po më duket me ministrinë kanë paguar disa çështje në revista shkencore, të cilat kanë qenë mjerisht të mungueshme që nga pas luta. Dhe studentët çështja e revistës shkencore nuk paraqet mundësi për studentë me bëu volontim aktivitet. Po flasim për literaturë bazë. është duke shku ka teknologjia dhe çdo gjë dhe librat dhe tekstet të shkollore po shkojnë duke u digitalizuar dhe normalisht që mungesa e teksteve bazë në këtë rast në Universitetin e Prishtinës duhet përkthehen ata digjitale gjenden, po dikush duhet të përkthej. Në agenda e shtetit duhet të jetë arsimi dhe ngritja e buxhetit për arsim. Kjo është nevojshme dhe evidente që ndoshta do të vijë edhe kërkesë prej neve në këtë rast. Opinioni për rektorin e ri, shumë shkurt, Zoti Manxhuka. Unë thash edhe më parë që Zoti Marian Deme. Përderisa kemi një organogram të tillë aktuale siç e kemi tash të Universitetit të Prishtinës, e cila e ka një organ të mbivedosur, siç është Këshilli Drejtues. Ne nuk mund të kemi asnjëherë rektor të pavarur. Ne nuk duam të paragjykojmë tash për rektorin Marian Demaj, mirë po, hapat e parë nuk janë të duhur. Pash sot në media si kritik ndaj tij, për shkak që ende nuk ka reaguar ndaj avancimeve të paligjshme në UP. Ai duhet të reagojë dhe për këtë ka përgjegjësi. Edhe nëse nuk është vetë i përfshirë, duhet të reagojë sepse është përgjegjës. Pra fillim jo të mirë sipas juve, Zoti Demaj. Ne jemi duke evidentuar punën e rektorit dhe jemi në një përfundim në raportin e vjeçar. Deri këtu kemi disa veprime sipërfaqësore të rektorit, jo në përmbajtje esenciale, nuk ka ndryshime. Po duam të theksu këtu edhe një element. Po flasim për një rektor i cili ka qenë kryetari i komisionit zgjedhor në zgjedhje, dhe kryetari i komisionit zgjedhor në zgjedhje, domethënë që zgjedh struktura të tjera që zgjedhin këta, është bërë rektor. Edhe kjo çfarë ka këtu? Është konflikt interesi, është domethënë konflikt interesi kryeput. Ka qenë kryesuesi i procesit zgjedhor, edhe në fund ka ardhur deri te zgjedhja e vet rektorit të tij. E kryetarit komisionit zgjedhor. Konflikt interesi. Unë nuk do të komentoj rektorin si individ, mirë po sigurisht veprimet të cilat janë merr, sepse nuk mund të flasim për rektorin, po për veprimet të cilat i merr si
Po vlasë për rektorin e Universitetit të Prishtinës, po. Do të nuk e komentojmë si emën, mirë po si veprime. Normalisht gjendja në Universitetin e Prishtinës nuk është se ka ndryshuar në të madhe, sepse tash vetëm sa ka marrë menaxhmenti i ri, na sigurisht do të presim edhe për çështjen e avancimeve, e cila është temë e këtij debati, si duket është fokusuar më shumë te avancimet. Ne po mendoj në këtë rast si parlament studentor, po edhe si union do dalë me qëndrimet tona, që statuti i Universitetit të Prishtinës të respektohet me pikërishtësi. Faleminderit shumë që ishit pjesë e debatit sot në Info Magazin. Besoj që na kanë ndjekur edhe studentët, por edhe qytetarët, shikuesit i kanë parë shqetësimet kryesore të organizatave studentore. Faleminderit shumë. Faleminderit e ju miq që qëndruat me neve deri në këtë moment. Vazhdoni të jeni edhe më tutje me programin e Klan Kosovës. Mirëmbëngjes.